fillim dëshëroj të theksoj se kohët e vështira janë pjesë e jetës, ata janë të pashmangshme. Kur hapim dhe lexojmë Biblën dhe kërkojmë se çfarë mendon Perëndia për vështësitë e jetës, do të gjejmë se të gjithë shenjtorët më të mëdhej dhe më të shquar që përmenden aty kanë kaluar përmes vështirësish të mëdha. Ata u bën heronj tanë të besimit, si rezultati viteve të tëra vështirësish. Por ata nuk u thyen dhe nuk hoqën dorë, besuan deri në fund sepse Perëndia i forcoi ata përmes vështirësish. Të njëjtën gjë bën edhe sot Perëndia me ne. Vështirësitë si pjesë e pandare e jetës do ta na shoqërojnë në çdo stinë. Kjo për shkakun se jetojmë në një brez, në një shoqëri dhe në një botë të rënë për shkak të mëkatit. Kjo erdhi përmes Adamit në kopshtin e Edenit. Na pëlqen nëse jo, mëkati dhe pasojat e tij janë rreth nesh. Në këto situata është e rëndësishme të zbulojmë se cili është këndvështrimi i Perëndisë. Vendi i vetëm ku ne mund të gjejmë mendimin e Zotit rreth vështësive të jetës është fjala e tij. Bibla është e mbushur plot me shembuj dhe ilustrime të vlefshme për çdo njeri nga ne që kalon përmes vështësish. Aty ne gjejmë dhe rrugën se si mund të ja dalim. Psalmi 40 vargjet 1 deri në 3 theksojnë: Unë kam pritur me ngulm dhe me durim Zotin, dhe ai u përkun mbi mua dhe dëgjoi britmën time. Më nxorri jashtë një grope shkatërimi nga balta e moçalit, i vendosi këmbët e mia mbi një shkëmb dhe ka bërë të qëndrueshme hapat e mia. Ai vuri në gojën time një kantik të ri për të lëvduar Perëndin ton. Shumë njerëz kam për të parë dhe do të dridhen dhe do t'i besojnë Zotit. Në këtë fjalë të Zotit gjejm veten ton. Mund të ndodhemi ne në situatën e Davidit. Disa herë në situata të ndryshme të jetës, mund të na duket sikur ndodhemi në një grop të thellë, ngrenë kokën lart dhe nuk shikojmë dritë. Na duket një situatë pa rrugdalje, ndjehemi të pafuqishëm për të dalë jashtë kësaj grope. Herëherë na duket sikur kemi hyrë në një balt moçali, ngrem njërën këmbë të dalim por rrëshqet tjetra dhe mbetemi në vend. Si do të dalim nga situata të tilla? Është Perëndia që dëgjon klithmën tonë. Përkullet mbi ne, zgjador në ti të fuqishme, na shpengon nga kjo situatë. Pasi na kanë zjerë jashtë gropës së shkatrimit, jashtë nga balta e moçalit, ai vendos këmbët tona në një shkëmb, në një shkëmb të qëndrueshëm. Ky është Perëndia të cilit ne i besojmë edhe bota e refuzon. Por nuk ka mbaruar, pasi ai vënë në gojën tonë një këngëzimi për ta lavdëruar Perëndin. Apo e dëgjoni se çfarë Perëndie është Perëndia e Biblës? Ai është shpresa jone vetme në këtë botë që po shkon me shpejtësi drejt shkatërimit.